cazzo, e c'è ancora personale dentro. Quindi, numero uno, i centri sono ancora là. Per quanto i tribunali si siano pronunciati, il governo italiano continua a dire che l'accordo si fa. In secondo luogo, è il modello che è problematico. Se poi vazhdojmë ne dhe pse kemi ardhur tani, në fakt, jo për risi, për faktin se qendrat e pritjes së refugjatëve janë akoma aty, janë 77.000 metra katror, ende aty të gatshme për t'u vënë në punë, edhe pse janë shprehur gjykatat për qeverinë italiane, kjo marrëveshje vazhdon të jetë në fuqi, kështu që gjithçka mund ndryshojë nga ditë në ditë, si? E in secondo luogo è il modello che è problematico. Noi abbiamo una Presidente della Commissione Europea, Ursula von der Leyen. Perché ogni Presidente della Commissione Europea sia Ursula von der Leyen? Eletta da nessuno, io questo ci tengo a sottolinearlo. Non è eletta dai tedeschi, non è eletta italiana, non è eletta da nessuno. Che ha detto che questo è un modello per l'Europa. Il governo olandese, che è un governo di estrema destra, si è immobilitato immediatamente dicendo che anche loro prenderanno accordi col governo ugandese. Il governo ugandese ha risposto: noi non ne sappiamo niente, quindi questo non è un modello. Eppure i centri sono ancora lì e con la loro presenza ci dicono che c'è una parte d'Europa che vuole andare in quella direzione. Questo per noi è inaccettabile. Arsye pse ne po vazhdojmë aksionin ton politik është sepse fjala vjen pasi von der Leyen e bekoi këtë si një model për Europën. Qeveria e ekstremit të djathtë në Holland tha: ne do vazhdojmë me planin ton për një marrëveshje të tillë me Ugandën. Nga ana vetë Uganda as dinte që fare, që do të thotë ky nuk është një model, është një histori e re dhe e vjetër që riciklohet. Se më un po di, sa un po di kolonializmo la cosa. In che senso? Paesi ricchi che fanno quel che vogliono. Certo, certo, è per questo che io rispondo a questa domanda. Esattamente, io rispondo a questa domanda che i centri sono ancora lì e c'è ancora l'idea che l'Europa è padrona del mondo e può andare a mettere colonie in giro per i paesi per avere leverage su di loro. Questo non è il nostro modello di Europa. Aggiungo anche un'altra cosa. Oggi voi avete visto la nostra protesta ieri ai centri, oggi in giro per le strade di Tirana, ma questo arriva alla fine di un percorso in cui noi non abbiamo mai smesso di protestare. Non è che ci siamo svegliati oggi e siamo venuti qua. Okay. Questo è il termine di un percorso molto più grande in cui diciamo no ai CPR, questi in Albania, ma da nessuna parte d'Europa. Ne, në fakt, edhe pse duket sikur kemi qenë në pushime, ka qenë një rrugtim i gjatë për të mbërritur tek këto protesta. Dje edhe sot në për Tiranë mund të ishin në fakt një protestë europiane në Tiranë. Se sarete violenti që data në këmë mesajë o këmë si protesta da europej, nëse bëhen dhunshëm, mbase mësojmë si protestojnë dhe europianët, po kjo është një histori tjetër, në fakt ka qenë një rrugëtimi gjatë ky, ku ne kemi protestuar dhe jemi angazhuar vazhdimisht dhe është një tjetër etap e këti angazhimi politik për të treguar në fakt që kjo nuk është Europa, nuk mund cilën si pronare të botës dhe të përdorin mekanizmat të tilë si lev ndaj vendeve që kanë nevojë dhe mbi të gjitha që aspirojnë të aderojnë në Bashkimin Evropian. Fabio, posso aggiungere mezzo secondo? Io purtroppo non parlo la vostra bellissima lingua, ma per me questo messaggio deve arrivare alle persone albanesi, non ai politici albanesi. Nuk e flas gjuhën tuaj, por kam një mesazh në fakt për shqiptarët dhe duhet arritë te populli shqiptar ky mesazh, që kam jo te politikanët shqiptar. Noi abbiamo l'opportunità, abbiamo una storia insieme che purtroppo non è stata sempre felice, ma abbiamo un'opportunità di costruire insieme come l'Albania può entrare in Unione Europea, che è una cosa per la quale il mio partito lotta tutti i giorni. Ne kemi një mundësi për të ndërtuar në fakt një narrativ dhe një nivel bashkëpunimi tjetër, mbi të gjitha edhe një rrugë se si mund të integrohet Shqipëria në Bashkimin Evropian dhe kjo është një nga le temi shtyllat edhe të partisime, thotë Francesca. Semplicemente con un rapporto paritario, gli amici non colonizzano gli amici. Come? Reciprocità, certo. Pra një marrëdhënie të barabartë, reciproke, sepse shokët nuk kolonizojnë shokët.